Përshëndetje, ndodhem mes figurash të ndërruara shqiptare, por edhe botërore. E kam fjalën për këto libra të cilët ndodhen mbi tryezë, quhet seria më quajnë. Për më tepër, për të folur mbi këtë seri librash për fëmijë, unë kam ftuar sërish Sevin, redaktore në shtëpisë botuese Albas. Sevi, faleminderit që je sërish këtu për të biseduar mbi librat dhe mbi serinë mua më quajnë. Në fakt, në fillim duaj që të ndalemi tek emërtimi kësaj serie. Pse quhet mua më quajnë? Nanila, faleminderit për ftesën, është një kënaqësi për mua që të flasim për libra. Sot këtu kemi përpara një seri mjaft të veçantë, ajo titullohet Më quajnë për shkak se flet për gjithë këto figura që kemi mbi tryezë dhe ka një stil interesant për shkak se vetë personazhi këtyre libra flet në vetën e parë. Kjo krijon atë efektin lidhjen e ngushtë me lexuesin, duke folur për veten tënde në vetë të parë, ti krijon atë afrimitetin me lexuesin. Dhe kjo është ajo gjëja specifike mjaft e veçantë që kanë këto libra. I drejtohet një grup moshe mbi 8 vjeç, fëmijët mbi 8 vjeç, dhe janë përzgjedhur figura nga fusha të ndryshme, për shembull nga muzika, nga piktura, nga fizika, nga kimia, figura të tjera të shquar që i kanë dhënë botës diçka me veprën e tyre. Mund na thuash diçka pikërisht për përzgjedhjen? Si është bërë përzgjedhja e tyre? Se sigurisht ka shumë figura të shquara dhe fillimisht u zgjodhën dy figura të shquara nga çdo fushë, për shembull nga fusha e muzikës u zgjodh John Lennoni, nga fusha e historisë është zgjedhur mbretëreshtë Uta te Kleopatra, duke qenë se kanë qenë dhe dy mbretëresha mjaft të zonja dhe shumë dominante, duhet të theksojmë këtu që Kleopatra është një figurë mjaft e veçantë sepse arriti të bëjë mbretëreshë një vendi shumë të madh vetëm kur ishte 18 vjeçë, ashtu si dhe mbretëresha jonë Teuta kishte veçoritë e saj, ishte një mbretëreshë e pamposhtur. Po kështu edhe në fusha të tjera u zgjodhën fillimisht nga dy figura të spikatura dhe pastaj duke parë pëlqimin e këtyre librave kësaj serie, kjo seri filloi të zgjerohet dhe sot numëron në shifrën rreth 35 libra. Duke trajtuar. A do të ketë vazhdimsi? Sigurisht që ka, janë edhe tre të tjerë në proces zbotimi. Doja të theksoja këtu që këto personazhe flasin për jetën e tyre, duke treguar momentet ose ngjarjet që ato ju desh të kalonin për të arritur të bëheshin ato që ne e njohim sot, por japin vetëm momentet më pikante, dhe më ato më të zgjedhura që mund të drejtojnë fëmijëve për ta njohur këtë personalitet. Për shembull, për Nën Terezë kemi dëgjuar shumë, kemi lexuar shumë, kemi informacione për shkak se është dhe shqiptare, mirë po në këtë libër që kemi këtu, kemi disa fakte nga jeta e Nën Terezës që nuk e kemi hasur ose nuk e kemi lexuar shumë më përpara. Figura e kësaj misionare njihet botërisht tashmë, dhe në këtë libër dua të përmend këtu, do ndale vetëm te një detaj që mua më ka bërë shumë përshtypje gjatë kohës që redaktoja. Po mund ta ndash me ne? Nën Terezës si ju kërkua të shkonte një mbledhje shumë të rëndësishme, sigurisht ku do mblidhte ndihmë për fëmijët në nevojë, për njerëzit e varfër. Por në atë kohë varfëria në Indi ishte ekstreme dhe Nën Tereza duke pasur çfarë mos zbishte, diku i zonë syt një palë këpucë të kuqe me taka dhe u detyrua që të shkonte në këtë mbledhje të rëndësishme me këto këpucë, edhe pse ishin kundra natyrës detyrës apo misionit të saj. Këto dhe momente shumë të tjera pikante nga figura Nën Terezës, Marie Curie-s, Tefta Tashko Koçës, Ismail Qemalit, Nikola Tesla e tjerë, i gjeni në këto libra mjaft të këndshëm. Fillimisht këto libra lindën, domethënë, u morën figura botërore, por duke parë që kishin një interes mjaft të madh, fëmijët kishin pasione të ndryshme, dikush kishte pasion muzikën, dikush pikturën, dikush kimi, fizikën, interesoheshin për këto figura, donin të dinin më shumë për këto. Kurse një detaj tjetër interesant nga jeta e Beethovenit është se gjatë kohës që ai merrej me muzikë, kompozitonte vepra të ndryshme, ai humbi dëgjimin. Duke shëtitur në rrugët e Vienës, njerëzit e përshëndesin, por nga që ai humbi dëgjimin, nuk dëgjonte, nuk arritte ta dëgjonte përshëndetjen e tyre dhe nuk u akthente këtë përshëndetje. Dhe shumë prej njerëzve e gjykonin, e paragjykonin si mendje madh, si tip indiferent, por ndërkohë kjo indiferentizëm i vinte nga shurdhimi i tij. Kështu nisur dhe nga figurat e shquara botërore, ne futëm dhe figurat e shquara shqiptare. Për shembull kemi Ismail Qemalin, Ibrahim Kodrën, kemi mbretreshën Teut, kemi Skënderbeun, e plot figura të tjera dhe kjo seri po vazhdon. Cilat janë titujt më të fundit, më të rinj që nuk janë prezantuar ende, le të themi, publikut? Titujt më të fundit nga kjo seri është Nikola Tesla, është ky libri këtu që ka shumë pak kohë që ka ardhur për lexuesin, bashkë me tërë Thomas Edisoni. Pra se vi kjo seri do t'i ndihmoj të gjitha ata prindër apo ta fëmijë të cilët duan të mësojnë mbi këto figura të shquara nga fusha të ndryshme, shkenca, arti, kultura,
që të dinë më shumë për ta në një gjuhë më të thjeshtuar. Lajmi i mirë tjetër është se kjo seri, përveç se do të ofrohet me 20% zbritje këto ditë festash, për të gjithë serinë e marrë do të përfitojnë dhe një dhuratë. Unë ju lë takim në bisedat e tjera mbi librat. Faleminderit. Faleminderit.